Sotë Radina ju po kërkoni një mandat dytë për të qeverisur për Kosovën. Përse duhet qytetarët të votojnë prap për ju? Periudën e parë qeverisë pa gjysmë mandate që çapo ka përfunduar për shkak të dorëheqjes. Kemi arritur me këtë disa punë me rëndësi për vendin që në dhe në themel të shtetësisë son, e dhejta në mbrojtje, në ushtri, përmbyllja e qështjesën i resursi ekonomikë si trepqa, dhe një edhe shumë ligje që janë me peshë për funksionimin tonë në branshëm, si ligje i pagave, nuk kemi pas në e ligje për paga, ligje tjera pa të reformës dhe një pakoja ligjeve për forqimin e shtetit ligjo, luftën kunder korupcionit, krimit organizum edhe konfliktit interesit, e, si Kosovë pra kemi arrit me e konsolidu e funksionimin e mbranqëm, tani mendoj se i kam mundësitë dhe i kam ekspertizën se vinga qeverisja, që të fokusohemi në ato që shumë jetike për Kosovën, që është zhvillimi ekonomik, pra sektorit privat, mardhanit me sektorin privat, këjtë mardhanit mëna, mëna si për marshve që në kuptan edhe punë dhanë së punë mars, pas taj një formule në shëtëtësi që, që, që të kemi sistem shëndetësor funksional, dhe e, një edhe arsimin dual në vend. Pa janë këto tri shtyllat kryesore që i qënaj. Zotja Radina ka pasë dhe shumë kritika, ma edhe nga ish partner kë koalicionit qeverisës për izolimin e vendit, për paka shumë ftofje në mardhënje me shtetë dhe bashkuartë Amerikës, si përgjith një kritikave të tila? Kur ka mungesh argumenteve, kur ka mungesh përmbajtje, vjen shpreje servilizmi të prumë, po servilet edhe servilizmi përfundon me ndo një proces të saktumë, pra nuk është e jetë gjatësi e mardhënjeve në spalve. unë nuk shënoj mardhënje servile me Amerikën, po shënoj përmbajtje, shënoj jetë gjatësi, pra mardhanje strategike, edhe për këtë arshyje e forqimi dhe konsolidimi Kosovës, me ndajë që është direkt një interes të Amerikës, po jo e, të qujëm ashtu një përstatje shpejt, ditore, e cila dëmëtan edhe interes strategike të Amerikës në aeronin tonë. Zotëj Hardinaj, me kënd do të ishë të gashëm të bashkë qeverisni, pas gjithet dhe me kënd jo? Tani, jë kam pas një përvoj bashkë qeverisë me PDK-në, Mirë po, pa, kemi pas edhe ato shqecimet për rrugë, mendoj se kanë të regu pa momente me rëndësi për vendin, edhe nuk e, dëshiroj pa ti kthehem kësaj përvoje, një kësist, e, kam me vrejtje në shumë politika të zotit kurti, sidomos ato ekonomike, jënë politika të dështume ekonomike, pra komuniste që kanë varfru e popu e ekonomi, edhe kuptohet që kom pa e kom pamojshme bashkunu me të politikat tila ekonomike. Zotja Radina, i koalicioni u me i vazhdojnë të amdoj vendosin e tarifave ndaj mandrave së Serbe, a ka ndër një kush tjetër përvesh njohës nga Serbia që ju të themi do të ndërmerin do një hapë për pezullimin ose largimin e tyre? Tarifat janë politikë denusëve, veprim denusë, po për çka? Për gjitha to të këshia që na i bonë Serbia. Ta shë ka Serbia një mundëshi në ndruë kursin me aprovu antarëshimin tonë në Interpolë edhe si kurse Serbia, ta kishë ndryshu qëndrimin, e ti kishë njëftu sponsorët e vetë kunder Kosovës, se është për antarëshimin e Kosovës në tërpol, do të ishte një situatë e re. Për deri sa Serbia vazhdo me denu Kosovën, pra me gjitha to kampanja që dohën ta kësa mbedet, a ka kusht tjetër. Ne kemi një kusht për Serbinë, që të kërkoj falje për Kosovën, pra ndaj Kosovës, ndaj asaj që, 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 që ka bon Kosovë, e në mënyrë që të mujmë me upajtu dhe me fillu e mardhanit bilaterale. Pra kërkesha ima është një herë qiproke, që proke, që do të rezultante edhe me mardhani ekonomike të lira, pra me hapje të regut. Lejimi i antarësimit Kosovës në Interpol, do të mund të ndryshante? Shqy që e ndryshon gjendjen, por nuk është se ne kemi vendosë kushtë antarësimin në Interpol, por pastaj do të abarte situatën të ne, nëse Serbia do të thështë të shashë për antarësimin e Kosovës në Interpol, që kjo është e komponente rëndësishme e sigurisët gjithë neve, e luftës shkondër krimit, transnacionale, rëzicjeve transnacionale, se... Zëtë Krimi... janë të dina ju një përbalur me trysni gjatë mandatit ka luar, dhe me sigurit që prapë do të përbalur me trysni për qështjën e heqës tarifave ose për zullimin dhe tyre. Si do të menedjoni këtë, këtë trysni nëse bëni prapë për i minister? Esë në të rëshënë, dhe të të ne edhim kush jemi, ne jemi Kosova, shteti pavarër, i 7 më të shkurit, ta zonë 2008, i konfirmu në pejgjën e dërsh, ta zonë vendet e respektu me në kanë njoftë me kushtetutën e venit. Kosova ka dhonë shumë për një marveshje me Serbin, ka e, aprovue e pakone ahtisarit që në të drejta të zhëruara për e Kosovës, ta një Kosova ka në një qëtatë ku nuk din më që ka jepë, nuk mundet me i hapë kufit për me e knatë Serbin, edhe së mundet me pranunit do dikë republikë, ose një, një Putin Republik, mëna në vetës, vetëm për të ak akna Serbin, pra është e pa me bo i bjenë me luftu eksistencën e vetë Kosova. Unë nuk mendoj që Amerika në kërkon këtës, në kërkruas njërës, në kërkon kur. Parti tjera, për akuzojnë juve që keni të jemi kemi prishu mardhënjë me shtetë dhe bashkuarët në e Amerikës? E, nuk, shi nuk e kuptojnë mirë mardhënjë e poplit shqiptar me Amerikën. Nuk është mardhënjë që prishet prej një individi, prej me ose prej një tjetër, është një mardhënjë mes popujve, është një mardhënjë mes qëllimeve gjohë strategike që në bashkojnë, edhe unë jam këtu vetëm e ndihmu e këte mardhënjë. Fakti që u ndodha në Amerikë, ditën e hapjes, fushatës, me ndaj duhet mere që një tregusë, që nuk jam shkaktar i prishës së mardhanje, me Amerikën, unë zdu të marrë me për përmërshimin e mardhanje, se të jënë të popujve, edhe nuk fshehem pra Amerikës, kur onë zetë, ose kur o ose kur bëj punë të liga, une, të zonë, kur rritët korupcioni, ose kur du me luftu korupcioni, nuk fshehem pra Amerikës. Ato i bëj se jënë dëtyra të dë venit tonë. Shumica partive politike në Kosovë preferojnë vendosin e masës e reciprocitetin dhe i Sërbis që të të mundësën të në një formë edhe rifilimit bisedimit me Serbin, përse e kundështën një këtë masë? Po në kemi e reciprocitet me Shqipërin, po Shqipëria në ka njoftë, kemi me Maçtonin, në ka njoftë, e vereu, më falin, me malin me Serbin, kemi denim, për denimet që në i banë Serbia, dhe që për nuk është denim, dhe është problem për Serbin, Serbia ka kërkurë, dhe që për shtiri në dhe kërishim vetëm 10% tarif në Serbisë. Pra, vetëm për 10% tarif, ata e kanë ofertu e reciprocitetin, ndërsa për 100%, 100% që është denim, për denime që ne i bonë Serbia, në botë sot, luftat trektare, ose politikë, ose luftat tjera, bohen me ndëshkim, pra është mas ndëshku, se sankcionit nda Iranit, nuk janë reciprocitet, janë mas denuse nda i regjimit të Iranianit, që rinë dhe i bonë terrorizmin botë duke pas gjendjen aktuale a shin a ka ndonjë shpresë si që mund të arrihet kjo shpejt flasim më në 6 muaj në 9 muajve? është e mundshme është e mundshme shiqeni në Ballkan kanë kaluar shumë kohë mendoj që kanë një vedi e reale në përplot meshe të caktuame unë e besoj po ashtu që edhe në Serbi e kuptojnë se po vje funi, pra nuk kanë çka më marr më prej Kosovës edhe nëse nuk e njohën Kosovën tani fillojnë me humb deri tani tashom ata kanë marë nga Kosova, edhe kanë përfitu nga Kosova dhe në planin ndërkëmtar, se ka qenë një kartë të tyre për përgdhelje nga Washingtoni, nga Beja. Tani vjen një moment, kërë kjo mund të këthejet një kartë që do në tonë të tyre me Washingtoni dhe me Beja, dhe nuk përfitojnë asë gjopë, ata nuk përfitojnë mund nga tregu i Kosovës, nuk kanë influensë në Kosovë, së mund marin dhurata politike nga Kosova, dhe atëre për ta kalkulimi del që ma mirë me njofë Kosovën në këtë rast, e të pakte me rifitu një treg fqi, se sa me vazhdu me e pengu vetën, duke mos fitu nga Kosova, e duke mos shpërbly nga pale tjera. Ata e dinë në Serbi që Rusia vetëm i, i kesh përdor, pra e, Moska e zërtare vetëm e kesh përdor Serbin për interesat vetë, dhe nuk i intereson Serbia, edhe shumë i qaj vendimarsve në Serbia e din këte. Zotë të dhjenë, fëmë dhjenë shumë për këntuaj. Jullu të më.